Çështja është na duhet të dim cila është situata, çfarë do të thotë ky inflacion dhe ky shtrëngtim i jashtëzakonshëm i çmimeve dhe i kostove të produkteve. Do të thotë që ekonomia shqiptare po përballet me të njëjtat presione që po përballen shumë e shumë ekonomi tjera të zhvilluara të botës. Arsyet e kësaj krize janë komplekse, por e vërteta është që çmimet po rriten përtej rritjes së pagave dhe mundësive të shumë individëve për ta përballuar atë. Ka një përpjekje të vazhdueshme për ta menaxhuar, por duhet të jemi sinqertë që sidomos në Shqipëri, sidomos me situatën ku ndodhen familjet shqiptare, sidomos me faktin që pjesa më e madhe e pagës së shqiptarëve shkon për konsume bazë, për konsumin e mallrave ushqyerore, kjo është një krizë që me të vërtetë ka filluar të rëndojë shumë xhepat e qytetarëve të zakonshëm dhe familjeve të zakonshme të këtij vendi. Po a e frenoi konsumin çmimet e larta, zoti Yzeiraj? E vërteta është po. Do të thënë edhe po të shohim, po të fillojmë të shohim statistikat edhe në Shqipëri, gjatë muajve të fundit kemi parë një rënje të importeve për disa mallra kryesor, ose një përpjekje për të zëvendësuar disa mallra me mallra të tjera pak më të lirë. Dhe prandaj nga ana edhe makroekonomike, pra jo thjesht nga ana e problemit familjar, po edhe nga ana makroekonomike, ky është një lloj problemi. Sepse një ekonomi nuk është si një shtëpi, konsumi i dikujt është ardhura e dikujt tjetrit. Në momentin që dikush nuk konsumon, biznesi nuk ka të ardhura dhe më pas kjo fillon e kthehet në një lloj cikli vicioz, ku e gjithë ekonomia fillon edhe ngadalsohet nga rritja e pej shpejtë e çmimeve. Megjithatë, zoti Yzeiraj, çështja është edhe në kontekstin e prodhimit shqiptar, duket se në krizë janë ata pak prodhues që kemi nga fermerët tek kompanitë që tregtojnë dhe përpunojnë produkte bujësore e më pas të gjithë zinxhirit të tjerë të ekonomisë. Në çka kushte janë ata, sa është kapaciteti i tyre për të duruar veçanërisht në kontekstin e shtrëngtimit edhe të kostos së energjisë elektrike? Në një farë mënyrë ky është problemi më i madh, Flavio. Pra kriza është, si që thash, ndodhë për kompleks, për arsye shumë komplekse botërore, por ajo që ka në dorë çdo shtetë është mënyra se si përballet dhe se si teqohet kjo krizë te ekonomia saj. Dhe kjo krizë inflacioniste na ka vënë në pap disa probleme strukturore që kishin vite që akumuloheshin. Për shembull, ka vite në Shqipëri që flitet që duhet të diversifikojmë burimet e energjisë. Teorikisht në letra janë shkruar shumë strategji, janë nisur shumë reforma se si të paktën energjia diellore duhet filloj të bëhej shumë e përdorur në mënyrë që të mos varëshim vetëm nga energjia e ujit dhe të mos kishim gjithmonë këto lloj problemesh me rritjen e çmimeve në momentin që rriteshin në tregjet ndërkombëtare. Teorikisht Shqipëria duhet kishte masa dhe mënyra për të përballur me rritjen e çmimeve të energjisë të paktën dhe të mos varej nga çmimet ndërkombëtare, por praktikisht kjo nuk ka ndodhur. Dhe prandaj një pjesë e madhe e supermarketeve të vogla dhe të mesme në Shqipëri me shumë të drejtë janë të shqetësuar nga rritja e çmimeve të energjisë sepse pa të kuptohet nuk mund të funksionojnë.